Jeta ka shumë e keqe në lokal, je për qefin ton. Objektivi tjetër kush, po plumi po merr tjetër kon. Çdo ditë krime, përdhunime, plagosje, thika mas shpine. Të del pun me se cilin, hiq pa i pas kasile. Ai tjetri ty ka lut në rrugë, thot se po më shikon. Mos i jep shumë rëndësi vetës, se s'po më handra ku beson. Nëse një herë dikush e kupto, nuk ka pun me ty. Nëse dy herë përsërit e dy fjala i ka për ty. Kështu që ma mirë pak me duru e jetën me e jetu. Dikur dikush ka thanë budallit rrugën me jalë shumë. Besën nuk ko pun frike, po s'ja vlen me unë nga tru. Po kur vjen puna te familja birën pluma, nalu këtu. Se cilit pun të veta, çështja është me i shiku. Se kjo është një ndër arsye që vrasjet po ndodhin këtu. Se do tipa s'po kanë qef jetën e vet me e shiku. Do tjerë s'po munden me duru, vendi komplet është popullu. Shumë i shtrajtje o vëndi im, po mrëna te s'ka ngel sen veç i dhrim, gjelosi, shumë tërshtim edhe zili. Nuk e di, unë s'po di, Albani, qa po bohet me ty. Shumë i shtrajtje o vëndi im, po mrëna te s'ka ngel sen veç i dhrim, gjelosi, shumë tërshtim edhe zili. Nuk e di, unë s'po di, Albani, qa po bohet me ty.